67 nga 100 punojësit e një call centeri që operon në Durrës rrezikojnë të mbeten të papunë. Ata kanë zhvilluar paraditjen e sot me një protestë, ku kanë kërkuar të trajtohen në bazë të kontratës së punës që kanë nënshkruar me kompaninë. Sipas tyre, me justifikimin që duhet të transferohen për të punuar nga Durrësit në Tiranë, do të hiqen nga puna. Thjesht do me pushu nga puna, me heq për punë 70 veta, janë 70 familjar, të cilët mbajnë familjet e tyre dhe të cilët duan të kërkojnë punë në këtë qytet. Kompania u ka thënë punojësve të transferohen në Tiranë dhe me të njëjtën rrogë që kanë dhe me shpenzimet e tyre. Gjë që është e papranueshme nga ana e punojësve, transferimi në Tiranë, duke qenë se ata jetojnë këtu, kontratën e kanë të bërë këtu në Durrës. Me pankarta në duar, punojësit kanë kërkuar nga sipërmarrësi italian respektim të drejtave, pasi kjo rezulton një situatë e përsëritur pa nënshkaluar diferencimin në pagesë me kompaninë si motra. Akoma pa mbyllur vitin, marrin vesh, na thrasin gjithë në zyrë tek e tek, që shikojnë se kompania nuk ka mundësi më t'ju japi punë. Kështu që ikni në përvendet tjera, se ne nuk i ofrojmë dot më punë. Në Tiranë, të gjithë operatorët e marrin orën me 3500, kurse neve këtu me 2500, duke ditur që punojmë dhe me orë të zgjatura dhe me sakrifica, na vjen edhe na ofendon. Titullarët e këtij call centeri kanë kërkuar 67 punonjësve që deri në datën 14 prill të merrnin një vendim nëse duan të punojnë në Tiranë apo të mbeten pa punë, pasi nuk mund t'i ofrojnë mundësi të tjera. Megjithëse kanë një kontratë të përhershme të nënshkruar me kompaninë përkatëse të telekomunikacionit.